O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. O Rabbi zidni ilmen, o Zoti im ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. O Rabbi zidni ilmen, o Zoti im ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. O Rabbi zidni ilmen, o Zoti im ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. O Rabbi zidni ilmen,. O Zoti im ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. Rabbi zidni ilmen, O Zoti im, ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. Rabbi zidni ilmen, O Zoti im, ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. Rabbi zidni ilmen, O Zoti im ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, Më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe të tjerëve, na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. Rabbi zidni ilmen, O Zoti im, ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe të tjerëve, na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. Rabbi zidni ilmen, O Zoti im, ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe të tjerëve, na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. Rabbi zidni ilmen, O Zoti im ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe të tjerëve, na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më. Më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. Rabbi zidni ilmen, O Zoti im ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. Rabbi zidni ilmen, O Zoti im, ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. Rabbi zidni ilmen, O Zoti im ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë. dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. Rabbi zidni ilmen, o Zoti im ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve, O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. Rabbi zidni ilmen, O Zoti im, ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. Rabbi zidni ilmen, o Zoti im ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve, O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. Rabbi zidni ilmen, o Zoti im, ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. Rabbi zidni ilmen, O Zoti im, ma shto diturinë. O Zoti ynë, mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. Rabbi zidni ilmen, O Zoti im, ma shto diturinë. O Zoti ynë, mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë, mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë, gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im, më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. Rabbi zidni ilmen, O Zoti im, ma shto diturinë. O Zoti ynë, mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë, mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë, gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im, më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, Më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. O Rabbi zidni ilmen, O Zoti im ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. O Rabbi zidni ilmen, O Zoti im ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. O Rabbi zidni ilmen, O Zoti im ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë. dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. Rabbi zidni ilmen, O Zoti im ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. Rabbi zidni ilmen, O Zoti im, ma shto diturinë. O Zoti ynë, mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë, mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë, gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im, më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. Rabbi zidni ilmen, O Zoti im, ma shto diturinë. O Zoti ynë, mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë, mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë, gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im, më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. Rabbi zidni ilmen, O Zoti im, ma shto diturinë. O Zoti ynë, mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë, mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë, gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. O Rabbi zidni ilmen, O Zoti im, ma shto diturinë. O Zoti ynë, mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. O Rabbi zidni ilmen, O Zoti im, ma shto diturinë. O Zoti ynë, mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë, mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë, gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im, më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. O Rabbi zidni ilmen, O Zoti im, ma shto diturinë. O Zoti ynë, mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë, mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë, gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im, më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, Më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. O Rabbi zidni ilmen, O Zoti im ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. O Rabbi zidni ilmen, O Zoti im ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. O Rabbi zidni ilmen, O Zoti im, ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë. dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. Rabbi zidni ilmen, o Zoti im ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, ma hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. Rabbi zidni ilmen, O Zoti im, ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, ma hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. Rabbi zidni ilmen, O Zoti im, ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe e të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, ma hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. Rabbi zidni ilmen, O Zoti im, ma shto diturinë. O Zoti ynë, mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë, mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë, gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. Rabbi zidni ilmen, O Zoti im, ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. Rabbi zidni ilmen, O Zoti im, ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. Rabbi zidni ilmen, O Zoti im ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja e vetvetes dhe të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, Më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. Rabbi zidni ilmen, O Zoti im ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve, O Zot, na ruaj nga e keqja vetvetes dhe të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm. O Zoti ynë, na i fal gjynahet tona, na i shlyj të këqijat dhe na bëj të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na i mbush zemrat me iman. O Zoti ynë, na mbush me durim dhe na forco hapat tanë. O Zoti im, më hap gjoksin, zemrën time. O Zoti im, mëshiroj ata prindët e mi ashtu siç më rritën mua kur isha i vogël. O Zoti im, kërkoj mbrojtje te Ti nga ngacmimet e djajve. O Zoti im, më jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër e më ruaj nga zjarri. Rabbi zidni ilmen, O Zoti im, ma shto diturinë. O Zoti ynë mos na ngarko me atë që nuk mund ta përballojmë. O Zoti im, më fal, më mëshiro, sepse Ti je më i miri i mëshiruesve. O Zoti ynë mos lejo urrejtje në zemrat tona ndaj besimtarëve. O Zoti ynë gjyko mes nesh dhe popullit tonë me të vërtetën. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyat. O Zoti im më bëj mua dhe pasardhësit e mi falës të rregullt të namazit. O Zoti im, më ruaj nga sherri i shejtanëve të mallkuar, më ruaj nga cytjet e djajve. O Zot, na ruaj nga e keqja vetvetes dhe të tjerëve. Na ruaj nga populli zullumqar. O Zoti ynë, na dhuro nga ana jote mëshirë dhe na përgatit udhëzim të drejtë në tërë çështjen tonë. O Zot, më fal, më mëshiro, më mbro, më udhëzo, më furnizo me furnizim të bereqetshëm.